Inteligjenca artificiale në funksion të turizmit, turizmi i gjelbër dhe etik, qëndrueshmëria e këtij sektori, por edhe sfidat globale, veçanërisht luftrat dhe konfliktet që po trazojnë jo pak shtetet ndryshme të botës ditët e fundit, kanë qenë në fokus të diskutimeve në ITB Berlin 2026, panajirin më të madh të turizmit që mbahet prej 60 vitesh në zemër të Gjermanisë dhe që ndodhet sot në ditën e dytë të tij, mbi 200 sesione me 400 folës dhe mbi 6.000 ekspozues, duke nisur nga emrat e mëdhenj të turizmit në botë dhe shtetet fuqishme, nga Amerika e Largët, Azia e deri tek Europa, dhe kryeqendra e saj është pikërisht në këtë panajir pjesë e zhvillimeve që mbetet ndër më të veçantit edhe për dinamika që ofron. ITB Berlin 2026 me stenden e Shqipërisë gjithashtu po tërheqin interes në rritje të atyre që janë pjesë e diskutimeve për sfidat e turizmit, por edhe që po lidhen kontratat vazhdueshme. Shqipëria ja ka dalë që të paktën edhe në këtë ditë të dytë të ketë një interes në rritje dhe gjithashtu të ketë lidhje të kontratave madje për sektorin e turizmit edhe për vitin 2028, çka tregon që për vendin tonë interesi është në rritje. Do të shkojmë te një prej stendave që ka qenë pjesë e këtij panajiri prej 2 ditësh dhe që po tërheq jo pak vëmendje, Velipoja Grand Europa Resort dhe Grand Hotel Europa Affiliated by Melia.